Jam i lumtur se sot këtu, në emër të qytetarëve të komunës Drenasit, marr pjesë në fillimin e bonimeve për ndërtimin e parkut të përgjithshëm këtu në zonën katastrale të Sankoçit, e që ne jemi mësuar ta quajmë Korotica e Lartë. Jam i lumtur sepse parku i biznesit Drenasit 2 po ndërtohet në kohën kur të rinë tonë, po kërkojnë të ardhme jashtë komunës tonë dhe jashtë Kosovës. Jam i lumtur se komuna Drenasit po rikonfirmohet si zemra e Kosovës, komunë që ofron gjitha mundësitë për zhvilluar biznes me lehtësime maksimale. Këto 39 hektarë tokë që përmbon Drenasi 2 do të ofrojnë mundësi të reja për investorë vendore ndërkombëtar. Nga qeveria kam kërkuar shpërndarje edhe të 25 hektarëve tokë këtë zonë e cila është me kërkesa të mëdha për biznes. Në këtë vit kalendarik si në komunë kemi pranuar 16 kërkesa të rëndësishme nga kompanitë vendore e ndërkombëtare për pronat që duan të zhvillojnë veprimtari ekonomike. Këto investime planifikohen të jenë mbi 40 milion euro dhe mbi 1000 vende pune. Për këtë kemi sfida, por shpresoj që do t'ja dalim. I nderuar kryeminist, është dëshmuar se iniciativat private i kanë dhënë hov zhvillimit ekonomisë dhe shtetit, ndërsa si pushtet lokal jam shërbim të ndërmarsis për të ngritur mirëqenien e qytetarëve. Sot është ditë e shenuar për komunën e Drenasit dhe Kosovës, dhe ky gurthërmel le të shërbej si augur i gatishmërisë tonë, shërbim të zhvillimit të vendit, Republikës tonë, si detyrim ndaj gjeneratave që flijuan me idealet për një Kosovë të zhvilluar, si ku sundon ligji dhe barazia para ligjit. Në këtë vend mrekullueshëm gjitur me parkin e biznesit Drenasi 2, shpresoj se shpejti të hedhim edhe një gurthemel për mbamendje gurthemelin e stadionit nacional, që shtrihet këtu në krahun e majtë. Për gjithë ministrin Hajdari, e cila me vendosmëri ka quar përpara këto projekte, si dhe Agjencinë për Investime dhe për Krahje të Ndërmarrjeve në Kosovë, drejtorin e saj zotin Zevdetaj. Qytetarët tashmë po shohin vepër për kushtimin e përbashkët shëndetësor, i cili më në fund po realizohet. Urime e gëzuar. Faleminderit. Zero, zero, zero.